Pelikani i kaçurel është rikthyer masivisht në ujrat e liçenit të Prespës së Madhe. Specialistët e fushës bëjnë me dije se në vitin 2022, për shkak të gripit të shpendëve, numri i pelikanit kaçurel kishte rënë ndjeshëm. Vasil Male tregon se deri në vitin 2022 ka padur më shumë se 450 çifte pelikanësh në këto ujra, ndërkohë që pas gripit të shpendëve numri është reduktuar. Që nga pranvera e vitit 2022 është reduktuar në mas për arsye të rënjes së gripit të shpendëve. Nga censusi që kemi zhvilluar ne në liçen e Prespës së Madhe, kemi gjetur rreth 50 individ kur përpara rënjes së gripit të shpendëve brenda muajit maj, brenda një dite kemi numëruar rreth 495 individ. Sot e kësaj dite numri i tij ka çdo vit ka ardhur duke u rritur për arsye se edhe të daljes të individëve të rinj. Në të njëjtën linjë është edhe Lazo Stojan, specialisti biosferës, por ai thotë se deri në ardhjen e gripit të shpendëve kanë qenë mbi 1000 çifte pelikanësh kaçurrel, ndërkohë që së fundmi numri i tyre duket se po vjen në rritje. Ai ishte një smundje natyrore që nuk është përcaktuar se çfarë ishte, por pati ngordje masive në shkurt të vitit 2022 në zonën greke, në Prespën e Vogël. Tani mund të themi që kanë numër të madh pelikanësh. Mund të themi që para 10 vitesh, 2015, më thënë si pas ekspertëve, thuash që në liçenë e Prespës Madhe jetonin 1250 çifte pelikanësh. Gjatë viteve të fundit, në ujrat e liçenit të Prespës, krahas pelikanit kaçurrel, janë shtuar edhe shpendet e llojeve të tjera si dhe specie ujore.